Ai besoni që të bëhet shkencë? Unë e besoj që të bëhet. Një ditë, po sigurt të bëhet, me këta nuk bëhet asnjëherë. Ta, këtë unë e besoj që ta marr një breziri, po. Dhe ai breziri mund ta bëj Shqipërinë. Këto të eliminohen, fizikisht të marrësh pasurinë të fusë burg. Edhe fizikisht të eliminohen. Mirë është të eliminosh fizikisht, mirë është të marrësh pasurinë të fusë burg. Në fund pasaj fizikisht e ta marrë breziri. Edhe të japësh një afat këtyre. Siç ishte për shembull pa një plan Lekazoku që erdhi këtu. Paska se nuk e la fatosë Sala. Imperatoria ka ligjet forta, ka para Angliti, çka ligjet forta ka? Çohet deputeti. Prom. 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 Po nuk bën grusht, nuk bën vrasje, nuk bën krime, ke pati. Atje janë, po janë në këtë koeficient që ndodhin duke ne. Vra mua, vra zemë, vra sokole, vra tjetë, vra... Se kush i vra këtu? Po, unë se vra vatë, njerëzit i vranë, njëri titri. O, për të jo pëseja, politikanit i vranë. Politikanit të kanë vrarë... Po pëse, popli i vra sokolatashi, njëri shumë i zhuar, popli i vra zemajtari, njëri shumë i zhuar, me shkollet larë, politikan i matë, i paparë. Po pëse kush i vra? Ta, majtë e djallë bashkë, në fa. Ata janë bashkë, dy palet. Janë bashkë? O, janë bashkë. Edhe pinë bashkë. Palatet i kanë bashkë. E ka thonë edhe i, shoku jot. Pronat e kanë bashkë. Ramizalia e ka thonë ai. Po. Shumë mirë ka thonë Ramizalia. Ku e ka thonë? Ke Katovica? E ka thonë ai ato. Te Katovica që po, e thaj. Ta thaj, e thaj Ramizalia Katovica. Po jo, e tha mirë ai në bisedën. Kur Sala po merrte pushtetin. Ato e tha, po tha edhe këtë tjetrën. Sali tha ti të jesh mbret Shqipërisë, president. E tha ai për Shqipërinë, po. Ka qenë falxhori. Po, ora ka. Edhe kështu i thoshin ata. Falxhora filozofa profesori Gjeti se a këtë e ka thënë shprehimisht. Është në gazetë kjo. E kam lexuar në gazetë, e kam dëgjuar vetë me vetë mia atyre. Shqipëria çka qen ç'është do të bëhet. I tha Ramizi, kjo është e Samiut. Ramizi tha, Salta do marrë pushtetin po. Se ato soi Sala. Sala, po. Për ndjekur për politikë tha. Do të japsh një letër me vlerë. Atë lumsha. Që të mos ketë vlerë. E dy. Pa. Dy. Dhe në pushtet mos letër me vlerë që të mos ketë vlerë. Atë lut. Dhe në pushtet i tha Salës, se ti do jesh president dhe kryeminist tha. Do jetë zgjat tash Shqipëri tha ti. Po doli pra shumë i sigurt. Ore falxhora politikan artist, ai ka qenë shumë i sigurt. Dhe artisti ka qenë. Ti japësh një letër me vlerë që mos ketë vlerë. E gjë, dyta. Në pushtet tha, në politik asnjë s'do vendosësh tha. As kryeminist, as ministër, as drejtori dikasteri. Stop. Edhe vërteta është. Le me, merre fjallën ti, merre fjallën ti. Ajo është, si punë Lindja Nikollës, që Pjetër Abnori. Tre, ajo kota e prepë kërë parlamenti. Ullu, ullu, do të nëjë, ziljen, me qimil nuzi, ti, ti. Qa Lindja Nikollës? Ata punë e bënë presidenti për kërëministrin. Ministrat, të lëmbala, zësë ministrat, drejtorët, në drejtorët. A kupton? Drejtori Shiku, drejtori Arsimit, Kulturës, i prefekturës, në prefekturës. Ajo vetë kumë kumonën. Ata vuaj që gjoja për ndimë për ndirë. Këtë e dy letra për ndirë kuaj, sa da e në mirë pashë. Ky si ta hisë ky, ky që në pjetë, ky e komunist. Kusë Rama? A, e rëzikë shumë. Si ka mundësi që këti i ka ndalë gjithë të mollë të kalë, bërë atë gjithë të... Pa e dhe... Ministrat, kabineti, vetë gjithë. Pa e dinë të gjithë të dalë. Si ka mundësi që këto... Po veti fukëtje. Pa e dinë... Kush ka ngër dardha mas shpinës ti me thotë? Pa lama, ta e thotë atë nëse... Përgjësipe në personalit, thotë. Pa shu të thotë? E të rëkonë gjabri, këndë veta? Nuk e ka pajtu dhe e dutit. Si ka mund... Ore, këtë telefon në mora unë këtu. Jo, së... Fjalla bje, pa, okay. Se, ose ti, për një e mori këta kushëm. Po si ka mund si... Ata e në blasta një gjithë. A është vërtet që përgjësia do tjetë personale? Ata bëjnë teatr, me popë të Shqipar dhe janë bashkë, kam pronat bashkë. Sala bashkëpunon me Edin. Edi bashkëpunon me Salën, Iliri me Salën, Sala dhe Ilirin, edhe Edi me Ilirin me Salën. Ja të tre bashkë. Po jo, unë po të tre... Unë kam qarë dhe kam qeshë. E qeshë me është e qarë. Unë po qeshë si Migjeni. E si Fanoli, pranë sofrës i mangrën, ka fratë që s'ka përdijet, është e vlamirimi. O që s'ka mi grushmalit, që s'pon za. A në kuptom se qesh, sepse kam 3-4 vakti si sabuk. E s'kam ujë, e s'kam kripe, s'kam fëmi të mi dritë në shtëpi. Po këtë e beson vetëm ti, që e i zhjur, e 2-3 gazetarë shqiptarë që jenë pa komplementuar. Edhe mund t'jenë, nuk e di, unë tani se unë. Unë se jam asë gjukatas për kërës komisar policie. Unë dhe me ty që temi mirë, nuk e di që ke brënda. E du të lezoj, fakte provat kem që i e mirë e për keqë. Dhe me këto nuk të verifikoj dot. Ndiku, un kam diplomën shkollës lart, po urdhë. Ta bëj diplomën. Un kam kursuar ulë letra të portalit që kam fituar. Portali e thot kaq ky, edhe kjo.